A ishë këty nga Gjermania në Kosovë marrë këmë? A, faleminderit për këtë pyetje, shumë interesant, se bashkë për momentën e kam, jam për në me të planifiku, se këm dishtë me dojtë dikon jashtë për Gjermonië, se unë gjithë jam ka në Gjermoni, e du me këqyrë që është jetë dikon tjetër. E tani e këm pasë mas pari planin e parë me shku në Amerikë, në San Francisco, e tash këm për qenë Kosovë shumë shumë mirë. Edhe këtu jam lidhë me do femrat, menegjerat, shumë të mira, shumë të bukë, kura shumë inteligente, edhe më ka përqy kështu, edhe po, e tash u ba për mu shumë interesant, më arë për një kohë me nejtë në Kosovë, me këqy që është jeta këtu, se Kosova shumë mirë u ba, shumë bukur u ba, shumë mirë u ndryq, edhe ka më ba tash hënes, edhe hënes ma mire. A du më këqy në Kosovë? Nashta jo për tonë jetën, pa sa po më rrihet, sa po më pëlqen, nashta po më pëlqen për tonë jetën, po nese jo, në gjithë me më këthy në Gjermoni, s'kam shka hupe, adën, po, e qatë mendime në kam one, nese po tut në apjede shka gjithë pëpyte vetën, a kiti shka me hupe, edhe nese s'ki me hupe kërgjata një hajtë. Yeah. Shumë.